Dhe mirë, shumë e mirë dhe mirë 33%, jemi në vendin e parë. Tashmë kjo është edhe e matshme, jo vetëm fjalë edhe mendim. Rrëth 19.8%, pra rrëth 12%, njerëzve mendojnë që PSD-ja i mungon kuvendit, duhet me thonë. Tani neve na vynë, që ata që mendojnë mirë për neve, dhe që ata që mendojnë që na duhet me qenë pjesë e kuvendit, me i binë që për mu bo na pjesë e kuvendit, duni ju me na votu, se s'ka dikush tjetër që mendon atje. A ka ecë mirë në çështje, s'ka ecë mirë sa kemi pasë qefë në shpejtësi. Kam qenë i bindur që do të ecim shumë ma shpejt në masivizim, por gjdo muaj që po kalon, gjdo kohë që kalon, është në trendin pozitiv. Mos harroni, ne kemi marrë Partinë Social-Demokrate, unë si kryetar dhe struktura që është me mu, në minus. Ne ishim në një koalicion të gabuar politik të kohës me aleancën, ne kemi qenë kundër të gjithë një zëri që sot jemi në parti. Unë kam qenë dhe gjatë fushatë, kam tregu që jam kundër. Po e kemi marrë në minus dhe po e ngritim Partinë Social-Demokrate. Ajo që është të rëndësishme për neve kjo, Partia Social-Demokrate po ofron një shpjegim për pushtetin dhe po ofron një kritik qëndrushme për pushtetin. Ne nuk pe i thojmë qytetarët Kosovës votojnë a neve se do të qeverisin. Ne pe i thojmë qytetarët Kosovës votojnë e PSD-n nëse do me pas opozitë në parlament. Ne kemi me vazhdu edhe jashtë parlamentit. Por unë besoj që qytetarët duhet me ubin që është ma mirë me qenë PSD-ja në kuvend. Dhe në këtë drejtim me thënë drejtën jam shumë optimist për zgjedhjet që do jenë vitin e ardhshëm, zgjedhjet e rregullta, mirë që u pastru kjo mjegull. Këto partitë opozitare çdo 3 muaj ai kanë shpallë zgjedhjet, tash fundin ai shpallën publikisht, po në për takimet strukturave e në për takimet njerëzve të medjave, çdo 3 muaj na kanë thonë që kemi zgjedhje. Po qartësohet skena, po heqet mjegulla, po kuptohet që s'ka opozitë, dhe unë besoj qytetarët e Kosovës do të vendosin me bë pjesë të parlamentit PSD-n. Zoti Mulliqa, ashtu po ishin zhvillimet së fundmi, pati një përplasje gojëtashpër ndërmjet presidentes së vendit Vjosa Osmani, e cila tha ishte që sharake deklarata e kreut të kuvendit sa i përket pra pamundësisë për të komunikuar presidentën për një çështje aq të rëndësishme që ndërlidhet me themelimin e asociacionit të komunës. O, presidentja pa drejt në atë që cilësoi, tash motivet dhe shpjegimet nuk i kemi të njëjta, por absolutisht është e paqëndrueshme. Do të thonë nuk ndodh një lëvizje kaq e madhe. Albin Kurti 3 javë më herët në mars në Strasburg kur e pyeti njëri nga akuzatorët e Kosovës sa do të qëndroni mos me nda paketën, tha kërkesa për me nda paketën dhe me veçu nenin 7 dhe 10 është kërkesë e Serbisë. Tha qëndroni edhe ju, tha se unë po të qëndroj. Ky nuk qëndroj. Ky e ka shkëputur me ofertën që ja ka bërë me 15 maj qeveria e tij, pikërisht duke u thirrë se do ta bëjnë draft statut, do ta dërgojnë gjykatë kushtetuese gjatë majit, i cili është në përputhje me nenin 7 dhe 10 dhe i frymzuar nga drafti i thesit. Sa për informat drafti i thesit është autonomi, po ashtu. Po, ka qenë problem. Është më e lehtë. Po. Po është autonomi. Vetë vetë vendosja në vitin e kaluar ka refuzuar si parti ku i është dorëzuar. Tash unë besoj që më e mira e kësaj pune për më shpjegu marrëdhëniet në mes të kësaj çfarë ndodh është me nis pse janë bo bashk. Vjosa Osmani dhe Albin Kurti janë bo bashk për çështje të pushtetit. Nuk kanë bindje të njëjta, nuk kanë ideologji të njëjtë, nuk kanë rrugëtim të historisë të njëjtë, nuk kanë pajtim për referenca historike të popullit shqiptar. Dhe është kjo çarja e madhe, është kjo reflektimi. Nuk e di, s'kam informat, po unë çfarë ju them është nuk po është çarje politike, nuk po është çarje konceptuale, nuk po është çarje për tema. Po është çarje të interesave për pushtet. Çortazi Kurti e ka shëndruar presidentin në notere. Por presidentja pasi dit tendencë për t'ju lënë faj, duke thëmë pra se s'ka faj presidentja këtu. Ka mund faj të faj e tjera, po pëse s'është komuniku jo, presidentja. Jo, po flasë si e lezoj presidentja që është jenë. Për mës me thirë presidentin se s'është kjo nuk është pranush me përkërkan, dhe kjo dhije që s'është qështu. Nuk ka dilemë, pëse ka nërë dhe aty, ata mundën me i pas dilemat e veta. Po mës harroni që është çështje jo konceptuale, jo politike. Nuk besoj që asë ndikon qeverisjen e asë ndikon qytetarin, po mos harroni që Kurti e ka shëndruar zyren e presidencës në zyret të noterit. Sepse noteri i krejtë që ka bënë është i nënshkruun palet kur pajtohen konform regula dhe ligjë. Ky po donë me reduktu presidencën në një pozicion t'il dhe ka reduktuar.
Tani kjo është problem që Vjosa ka pranu me u bo presidente edhe pasi e ka dëgju Albin Kurtin në zgjedhjet e 2019-ës që ishin kundër Hashim Thaçit atër, që presidenti jo ishte një notar. Po du me thonë që jënë do përplasje me styne të cilat